me urdhër të spak dhe i gjykatës së posaçme në orën 4 të mëngjesit. Policia e shtetit mësyu brenda kampit Ashraf 3 në Mans, ku prej vitit të 2014 janë strehuar opozitarët iranianë. Furtat e ndërhyrjes së shpejt, Renea dhe policia vunë në zbatim planin e hartuar për të kontrolluar territorin e mujahedinëve brenda kampit. Mësohet se shumë mujahedin nuk e pritën mirë kontrollin blitz dhe e kundërshtuan. Kjo detyroi blut të përdorin gaz lociellës. Forcat e policisë ishin në kërkim të pajisjeve teknologjike. Mujahedinët e konsideruan këtë cënim të privatësisë dhe agresion ndaj tyre. U pretendua se policia bëri që një person antar i kampit të humbte jetën dhe 36 të tjerë mbetën të lënduar. Here in the hospital. Ata përdojnë një lojë e gazë, u gudit jenë, pastaj përdojnë një lojë e gazë, e ndaj njerë më gamë gjedit, me eze me gudit jenë. Qenë mja për rumë arruaj, a mi arse shma shë faro më shtetë, a vëj në të janë notë, forget and values, shame on you, shame on you, shame on you, Nuk ndihemi më të sigurt këtu. Policia na ka sulmuar ne, na kanë shkelur të drejta tona të njeriut. Policia na vrau vëllain ton. Ata erdhën në mëngjes kur ishim në krevat. Pse na trajtojnë si terrorist, ne? Gjatë operacionit të policisë, u sekuestruan 10 kompjutra dhe servera që janë dërguar tashmë për ekspertim. Në qendrën shëndetësore, brenda kampit Ashraf, ndodhej dhe trupi pajet i mujahedinit, dhe për të sqaruar shkaqet e vdekjes, është ngritur një grup hetimor nga policia dhe prokuroria e Durrësit. Trupi i pajet i mujahedinit u përcoll në morgun e Tiranës, ku do t'i nënshtrohet ekzaminimeve mjeko-ligjore për të përcaktuar dhe shkaqet e vdekjes. Drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Muhamet Rumbullaku ishte brenda kampit Ashraf 3. Ai komunikoi me antarët e Mekut, ku ka dorëzuar edhe vendimin e gjykatës për të ushtruar kontrole. Ministria e Brendshme si dhe Policia e Shtetit në reagimet për mediat tekstuan se s'ka jetë humbura nga ndërhyrja e policisë dhe se veprimet ishin konform ligjit duke ruajtur etikën. Pas disa orësh tensionesh, Policia e Shtetit u largua nga kampi Ashraf 3 me banorët që i shoqëronin me thirrje dhe brohurima kundërshtuese. Katër vite më parë, policia me urdhër të prokurorisë së Tiranës kreu kontrole në kamp dhe arrestoi një person i cili u dënua më pas nga autoritetet e drejtësisë me 15 vite burgim. Ai u akuzua se shihej pas disa sulmeve terroriste dhe informonte për zhvillimet në kamp Gardën Revolucionare të Iranit. Meku vendosë në vendin tonë 9 vite më parë pas një marrëveshjeje për qëllime humanitare. Si pas Ministrisë së Brendshme, ky grupim nuk i u shpërmbajtur angazhimeve të dakordësuara duke syer marrëveshjen.